Inxhet I ferrit kanë mbërritur në Shqipëri. Masat ajrore të nxehta me origjinë nga Afrika e Veriut që kanë përfshirë prej 2 ditësh vendin tonë, pritet që 3 ditët në vijim të sjellin temperatura ekstremisht të larta. Sinoptikania Meteo Alb Lajda Porja tha për News 24 se termometri do kapërcej 40 gradë dhe për shkak të lagështirës që kjo rrymë ka sjell me vete, do bëj që temperatura të ndihen me 5 apo 6 gradë më shumë. Vlerat më ekstrem rriten kryesisht në qarkun Elbasan, Berat, Pierre, Kuçov, Gjirokastër, ku do kemi temperatura edhe mbi 20 gradë do thoja. Sipas rregullave të meteorologjisë, temperaturat matura ndihen, këto vlera duke patur dhe të ajrin e lagës që kanë marrë, masat ajrore duke kaluar nga mesdheu bën që të nxehti të ndihet të paktën 5 apo 6 gradë më shumë. Sinoptikania tha se masat ajrore të nxehta kanë sjellë me vete jo vetëm lagështirë, por edhe pluhurin e Afrikës, duke shkaktuar bezdisje në sy. Zakonisht kur vinë këto masa ajrore marrin me vete pluhurin ose grimca ajrore të Saharas. Në momentin që kemi sfostim të këtyre, kemi dhe një pastrim gradual të ajrit, por jo që është një ndotje afatgjatë që krijon probleme në organizmin e njeriut. Për sinoptikanën, kjo verë do të ketë disa val të tilla të nxehti. Ndërkohë që ju bën thirrje qytetarëve që 3 ditët e ardhshme të shmangin sa më shumë lëvizjet jashtë, ndërsa kur janë të detyruar të lëvizin, të konsumojnë sa më shumë ujë.